Disa kafsh gjasojnë me njerëzit. Elefantët, për shembull, kanë shumë aftësi të ndryshme. Tani le të shkojmë në Sri Lanka. Ky vend nuk ka vetëm 1000 kilometra plazhe, por gjithashtu është shtëpia e shumë elefantëve. Sipas kërkimeve të bëra, nga 2500 deri në 4000 elefantë jetojnë atje. Njëherë një nga këta gjigant u plagos nga gjuetarët. Në situata të tilla, kafshët i shmangin njerëzit për të mos u plagosur akoma më shumë, por ky elefant mund të ketë takuar njerëz të mirë më parë, çka e bëri t'i besonte njerëzve që e pan. Pavarësisht ndalimit të gjuetisë së elefantëve e shpallur në vitin 1989, përsëri gjuetarët vazhdojnë t'i sulmojnë pa leje këto kafsh, të cilat nëse kjo gjë vazhdon, rrezikojnë zhdukjen. Elefanti ju afrua njerëzve duke shpresuar se si njerëzit që e plagosën, tani këta njerëz të tjerë do e ndihmojnë. Disa persona të cilët po eksploronin zonën e pan elefantin nga distanca. Në fillim, elefanti duke i sikur po qëndron të palëvizur, por më pas, u duke që po shkon të drejt tyre. Njerëzit nuk e kuptonin se përse elefanti po ju afrohej, kështu që po ruanin distancën e tyre. Kur elefanti u afrua, çdo gjë u bë e qartë. Dukej se elefanti ishte i plagosur dhe po kërkonte ndihmë. Një ekip veterinerësh u thërrit në vendin e ngjarjes. Ata e goditën elefantin me një qetësues në mënyrë që ai të mos bënte rezistencë ndaj mjekimit dhe përdorën një makineri me rreze X për të parë gjendjen e elefantit. Një nga fazat më të vështira të mjekimit ishte heqja e plumbit i cili kishte shkuar afër kockave të kafshës. Kur më në fund ata arritën ta hiqnin, ata e disinfektuan plagën dhe mbyllën atë. Veterinerët pritën që elefanti të zgjohej për t'u siguruar se çdo gjë kishte shkuar ashtu siç pritej. Pas anestezis, elefanti nisi të zgjohej. Ai tani do të ishte në mbikëqyrje të rojtarëve të zonës për t'u siguruar që ai nuk bie viktimë gjuetarëve përsëri. Kjo ishte gjithçka për sot. Ju lutem mos harroni të bëni subscribe, pasi do të na ndihmoni shumë dhe do të jeni të parët që e merrni vesh kur postojmë një video të re.